Në emisionin Ju flet Moska, Kastriot Myftaraj ka denoncuar një skandal të vërtet abuzimi me tendrat për rehabilitimin e situatës në Vaun e Dejës. Sipas Myftarajt, për zvendësimin e kushinjetave janë shpenzuar miliona euro. Vetë fjalë për rinovimin e kushinjetave të turbinave, agregat quhen turbinat. Hidrocentrali Vaun e Dejës ka 5 turbina. Tenderi është bërë në 1 qershor 2017 nga kesh, me fondin 10.5 milion euro pa të vështirë. Myftara në emisionin e tij nënvizoi se vetë tenderi është realizuar me procedurë të dyshimt me diferencë 3 milionë euro. Tenderin pas një procedure shumë të dyshimt të fiton kompania gjermane Voith Hydro GmbH, e cila jep e fiton tenderin duke bërë si ofertë një shumë prej 8.862.656 euro. Në ndërkohë që kompania amerikane jep si vlerë 5.775.000 euro, pa të vështirë. Diferenca është 3.087.000 euro. Sipas Myftarajt, ka qenë Agron Hetoja që ka lejuar pa rregullsi në procedurat e kompanive. Personi kyç në tërë këtë aferë është një njerëz shumë i çuditshëm. Është zoti Mehmet Krasniqi. Zoti Mehmet Krasniqi është një njerëz që si gjendet as biografia as CV-ja. Fotografia as CV-ja. Është një mik i ngushtë i Agron Hetos, drejtorit ekzekutiv dhe administratorin kohësisht. Pra, Mehmet Krasniqi është mik i ngushtë, udhtojnë bashkë në Gjermani. Por, pavarësisht nga ankesat nga kompanitë, asgjë nuk ka ndryshuar. Komisioni i prokurimit publik, çfarë bën tani? Merr ankesën e të dy kompanive dhe i jep të drejtë kompanisë gjermane. Me një shumë, mbi 3 milionet ca euro më tepër me ofertën. Myftare ka theksuar se jo vetëm abuzime, por edhe probleme që do të lindin nga kushinjetat e vendosura, do të jenë një dëm edhe më i madh për publikun. Ndaj ka bërë thirrje kryeministrit të anulloj tenderin dhe prokurorisë që të hetoj këtë çështje.